Qyre, xhamia, jo që. Jo, jo. A në shpend? Qysh po Mirë, duket? mirë, mirë. Qysh po duket për zajni? Ty qysh po duket? Po na fejtuit jemi. Gjithë ty. Na fejtuit jemi. Gjithë ty. Te, ca. Na fejtuit jemi. S'ka fjalë. kjo. Kemo, bonja, bonja. Përshëndet, përshëndet e kem publikun. Shkojmë me një përshëndetje, një marketing vogël. Qytet i lashtë me të vënë. S'ka fjalë. E, që të vërtu suzi një ta shoh. Ti na të suzi. Ah, të shanove, na vonën. Ah, bo. Na vonën, se shpijen tonë e po, po shpijen teme, ta shoh një. Largë, duhet me ndru vendbanimin, duhet marrë këtu. Wow, wow, wow. Dil o kem, dil kem kamerë, dil. E përshëndes gjithsopin mas shumë të. Da dushe. A, qa mu këri shpend pram. O pjesë. Që të, që të shale unë, po që... Po në një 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 në qëzim të vogël. Mm. Ta qes në malin kem. A një shpend? Gjallë kem. Kem që. Hajde se njerë. Se poshtë. Mos, mos e mos. A sa, sa dete këtu viti? Ai, zot. Që sa herë jam të ardhur këtu? Ka me mija për shkollës mesme. A, S'ka fjalë kem. Si dush letër njoftimin, ta japim tushit. Si dush letër njoftimin, A, po ata. A se kja vito ha? Po, po, më. a keni? Ma, po. E keni la? Me nana puks. Dhe që ishte faqet. Jo. Kemo, knole këtu, këtu.